të gjithë efektivët e policisë së shtetit kanë plotësuar formularin sa i përket përdorimit ose jo të platformave Sky EncroChat. Burimet e policisë saktësojnë se të gjithë kanë mohuar përdorimin e këtyre dy aplikacioneve. Më shumë se 3 javë më parë, Ministria e Brendshme i dha çdo efektivit të organizatës së policisë së shtetit këtë formular, të cilin tashmë e kanë plotësuar të gjithë, ku kanë deklaruar zyrtarisht se nuk i kanë përdorur platformat e komunikimit Sky apo EncroChat, platforma që rezultoi se përdoreshin për të organizuar veprimtari të palishme, me besimin se nuk zbuloheshin. Sipas drejtuesve të policisë, të gjithë formularët janë lexuar një më një. Atë tashmë, Agjencia e Mikqyrjes Policore do të nisë një analizë të thelluar për të hetuar vërtetësinë e tyre. Ky formular u plotësua pas një urdhri të ministrit të brendshëm Tauland Balla si një mjet vetë deklarimi i të gjithë punojësve të policisë së shtetit, Agjencisë së Mikqyrjes Policore dhe Gardës së Republikës, nëse kanë përdorur apo jo aplikacionet Sky EncroChat. Për Ministerin e Brendshme, ky urdhër është pjesë e masave të marra lidhur me procesin e vetë pastrimit të strukturave policore dhe agjencive të tjera të varësisë. Theksohet se çdo punonjës që do të rezultojë se ka përdorur këto aplikacione, do të përjashtohet menjëherë përfundimisht nga policia e shtetit, Agjencia e Mikqyrjes Policore apo Garda e Republikës, përveç atyre që kanë qenë të infiltruar për arsye hetimore.